diçka. Sot vazhdoni. Më e rëndësishme se hetimi se çfarë ka ndodhur për ato dosje, është hetimi se si janë hetuar ato dosje. Është shembulli klasik se si politika ka ndërhyrë në hetimin atyre dosjeve. Dhe është krijuar një fluz gënjeshtre kaq e madhe ke e cila ne besojmë. Ato përgjimet që thua ti janë vetëm 1/60 a 1/100 pjesë e dosjes. Dhe e marrë një copës këtu, një copës mozaiku, nuk të tregon gjithë pikturën. Por të dyja dosjet u shkatruan dhe u përdorën si alibi e poshtër për krimin më të madh që ka ndodhur ndonjëherë në këtë vend, të janarit të 2019-s për djegjen e mandateve. Nga mashtruesi, jam rja ja se s'keni kujtesë. Atë nga mashtruesi politik. Që e përdori. Tani dëgjoj tani që ta mësosh. Hetimi i pjesëm. To Lorenz. Tani lëre tani. O, Andi. Se Andi, dëgjoj tani. Ata që janë atje vendojnë telekomandën, po unë të dëgjoj gjotësira duke qenë prezent unë. Ngriu dhe hik atë. Po ngriu dhe hik. Dakor, po iki, po vjen. Dhe gjëja më e mirë që po bën. Tani më dëgjoj edhe një herë. Argumenti që ikën dosje. O Mushat, se ikë? Ajo dosje. Prej teje po iki. Pse po ikën prej meje? Po sepse ti ke përgjegjësinë mos lësh idiotësira në emisionin tënd, valla. Po nuk flas unë, flet flasin shkuarit. Ky fut kaset në partijës edhe duhet ta dëgjojë, unë jam spektator miting. Duke qenë se nuk je spektator miting, do unë duhet të jem korrekt me katër panelistët më mirë në mbyllje se sa ta bashkë. Jap një përgjigje shumë të mirë, Karike. Në mungesë të do japësh e mbyll emisionin, e mbyll emisionin me femit, sepse nuk ka asnjë ndryshim. Karike Bosh me praninë e